Këshilli i Ministrave të Jashtëm të Bashkimit Evropian vendos pro hapjes së negociatave me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut në samitin e Zagrebit. Komisioneri për zgjerimin tha se ky është një mesazh i qartë se e ardhmja e Ballkanit Perëndimor është Bashkimin Evropian. Kryeministri Edi Rama i konsideroi hapjen e negociatave një lajm të bukur, por të vonuar. Nuk do të ketë fest, tha kreu i qeverisë, që njoftoi bizneset e vogla se do të marrin rrogë të dyfisht nga qeveria. Dyfishin e pagesës do të marrin edhe familjet në nevojë. Ka shkuar në 5 numri i viktimave nga koronavirus në Shqipëri. Një 49 vjeçar që vuante nga diabeti ka ndëruar jetë në infektiv. Preket edhe shefi i urgjencës, ndërsa harta e infektimit zgjerohet në Hasin, Lezhën dhe Beratin. Pandemia vazhdon që të godas ekonominë. Çmimi i naftës ka pësuar ulje në vend dhe në bursat ndërkombëtare. Grosistët thonë se me kufizimin e lëvizjeve të makinave, shitjet kanë pësuar rënje drastike. 743 të vdekur nga Covid-19 në 24 orët e fundit në Itali. Megjithatë, numri i infektimeve të reja vijon të bie. Rëndohet situata nga pandemia në Spanjë. 500 persona humbën jetën në 24 orët e fundit. Numri i viktimave po i afrohet dita ditës Italisë. Kuvendi i Kosovës bëhet gati për votimin e mocionit mosbesimit për qeverinë e Albin Kurtit, për plasje edhe për masat që duhen marrë për të parandaluar përhapjen e koronavirusit. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Klan. Është ora 19:30 minuta dhe të fillojmë me zhvillimet kryesore të ditës. Në mesin e shqetësimeve të cilat janë krijuar si pasojë e pandemisë së koronavirusit, një lajm i mirë vjen nga Brukseli se takon rrugëtimit të Shqipërisë në familjen europiane. Këshilli i Ministrave të Jashtëm ka vendosur pro hapjes së negociatave me vendin tonë dhe me Maqedoninë e Veriut në samitin e Zagrebit. Lajmi shumë pritur për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut erdhi pavarësisht se në një kohë të vështirë. Këshilli i Ministrave për Europën i vendeve anëtare të Bashkimit Evropian i dha dritën jeshile hapjes së negociatave të antarësimit për Tiranën dhe Shkupin. Vendimi u mor në një mbledhje të zhvilluar përmes videokonferencave për të shmangur takimin në sallën e mbledhjeve të Këshillit Evropian, si pasojë e masave të rrepta kundër koronavirusit. I pari që bëri publik vendimin ishte ministri gjerman për çështjet europiane, Michael Roth, i cili e konsideroi marrëveshjen një lajm të mirë për këto ditë të zymta. Urime për Tiranën dhe Shkupin e keni merituar, shprehet ai. Pas këtij vendimi reagoi edhe Komisioneri Evropian për zgjerimin Oliver Varhelyi. Ai shprehu entuziazmin për këtë vendim që sipas Varheljit është një mesazh me zë të lartë dhe të qartë se e ardhmja e Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Pro vendimit ishin edhe ministrat e vendeve skeptike si Franca dhe Holanda. Gjithsesi Holanda mbështet kushtet e vëna më herët për luftë më të ashpër kundër krimit të organizuar, korrupsionit dhe reformën në sistemin e drejtësisë, ndërsa vlerëson përparimin e dukshëm të bërë në këto drejtime. Vendimin përfundimtar për nisjen e negociatave e marrin liderët e vendeve anëtare të Unionit në samitin e majit që zhvillohet në Bruksel. Nuk do të ketë një fest për hapjen e negociatave, tha kryeministri Edi Rama, për të cilin ky ishte një lajm i bukur, por njëkohësisht i vonuar që vjen nga Bashkimi Evropian. Lajmi i mirë është përshëndetur edhe nga ana e presidentit të Republikës Ilir Meta dhe nga kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Po e bukur edhe pse e vonuar. Kështu e quajti kryeministri Rama vendimin pozitiv të ministrave të jashtëm të Unionit Evropian për çeljen e negociatave të antarësimit për vendin tonë. Më në fund se pra të zotë u bëmbajat, shtyje, sajo, loj vicklash. Poja në blok nga 27 shtete antarë. Dera edhe më spritjes së shtëpisë Bashkimit Evropian u hapë më në fund. Ky sot më është një lajm i bukur, edhe pse i vonuar, jo për shkakun ton, që sidoqoftë nuk kemi humbur asnjë ditë, duke punuar dhe duke i bërë detyrat e shtëpisë. Jo se na kërkojnë ata që sot na thanë më në fund po se na kërkon amaneti i të parëve dhe borxhi që u kemi fëmijëve ta. Por pavarësisht rëndësisë që ka ky vendim, kryeministri thotë se fest nuk do të ketë dhe kjo jo vetëm për shkak të pandemisë globale të koronavirusit. Nuk do të bëni fest, edhe sikur kjo e shumë pritur dhe plotësisht merituar për disa kohësh, ta gjente në kohë paqe. Por sot ka vetëm një fest në mendjen time. Festa e çlirimit nga ky armik i padukshëm që na ka sulmuar egërsisht. Sot unë jetoj çdo ditë për atë ditë. Atë ditë madhe e çlirimit ku do ta kemi dalë të mbjetojmë kësaj lufte duke
Ullur me gjithçka kemi mundur humbjet e jetëve dhe lehtësuar vuajtjet e saj të mëdha, fal rezistencës sonë popullore. Vendimi është përshëndetur edhe nga presidenti i Republikës, i cili mendon se nuk duhet humbur kohë për të përmbushur të gjitha kushtet. Falenderoj të gjitha shtetet anëtare për këtë vendim inkurajues që gjeti vend në agjendën europiane, pavarësisht momenteve shumë të vështira që po kalojmë çdo njëri prej nesh. Nga ana tjetër, Lulzim Basha u shpreh menjëherë i gatshëm për bashkëpunimin e opozitës për përmbushjen e kushteve. Vendet anëtare të BE-s dëshmuan sot se mbështesin Shqipërinë dhe shqiptarët me shprehjen e vullnetit për të hapur negociatat. Tani gjithçka është në dorën tonë për të përmbushur të gjithë kushtet e vendosura për nisjen e tyre. Bashkimi Evropian ka vendosur që ta ndihmojë Shqipërinë me një shumë prej 50 milion eurosh për luftën kundër koronavirusit. Lajmin e ka bërë të ditur ambasadori i Bashkimit Evropian në Tiranë, Luigi Soreka, i cili thotë se shuma në fjalë do të ndahet në 3 zëra, ku 4 milion euro shkojnë menjëherë për pajisje dhe mbështetje shëndetësore, ndërsa 11 milion euro për mbrojtje sociale. Pjesa tjetër prej 35 milion eurosh do të shkojë për përballuar pasojat në ekonominë shqiptare. Entuziazmi nuk e ka fshehur kryeministri Edi Rama që shkroi në rrjetet sociale, zoti i shqiptarëve është i madh. Do të flasim tani për numrin e të prekurve dhe atyre të cilët kanë ndruar jetë si pasojë e koronavirusit në vendin ton. 5 është numri i personave të cilët kanë ndruar jetë në spitalin infektiv. Rasti i fundit është i një 49 vjeçari nga kryeqyteti që ndodhe i shtruar për gati 2 javësh në infektiv. Humbi jetën një tjetër person i infektuar nga COVID-19 duke e çuar në 5 numrin e viktimave nga ky virus. 49 vjeçari nga Tirana ishte prej 2 javësh në terapi intensive. Pacienti 49 vjeç nga Tirana me sëmundje shoqëruese diabet mellitus, prej 13 ditësh i hospitalizuar dhe 10 ditë në terapi intensive. Me gjithë përpjekjet e shërbimit të sëmundjeve infektive në qendrën spitalore universitare, rasti ndroi jetë. Gjatë 24 orëve të fundit është zgjeruar harta e qyteteve ku janë evidentuar raste pozitive me COVID-19, duke e çuar në 123 numrin e të infektuarve në vendin ton. Harta e të prekurve me COVID-19 është trirë tashmë në rrethet e Lezhës, Hasit, Beratit dhe zgjerohet në Tiranë, Korçë dhe Fier. Përveç rasteve të zbuluara për të cilat po kryet hetimi epidemiologjik, po vazhdon me intensitet dhe po punohet nga epidemiologët për gjurmimin e kontakteve. Mes 19 të prekurve të rinj është edhe drejtori i urgjencës kombëtare Skënder Brataj, gjendja e të cilit është e mirë. Ai është izoluar në banesë për 14 ditë. Përveç Tiranës, problem mbeten edhe qytetet e Fierit dhe Korçës. Vatrat aktuale që janë të nxehta janë në Tiranë, Durrës, Fier, Kavaj, Korçë dhe Vlorë. 2 pacientë vijojnë të qëndrojnë në terapi intensive në gjendje të rëndë. Në spitalin infektiv aktualisht janë 57 pacientë të hospitalizuar, 2 prej të cilëve janë në terapi intensive dhe në gjendje kritike. Ndërsa pjesa tjetër e të shtruarve në pavion janë në gjendje të stabilizuar. Por numri vijon të shtohet. Mes ditën e së martës kjo autoambulant solli një tjetër person të infektuar në pavionin e infektivit. Deri tani 10 persona rezultojnë të shëruar nga COVID-19, por vijojnë të jenë të karantinuar në banesë. Në karantinë janë futur edhe 53 punonjësit e kadastrës së Korçës, pasi një prej të prekurve në këtë qytet punonte në këtë institucion. Kjo ishte situata se takon shifrave, por për një përditësim të minutave të fundit do të jemi në një lidhje direkte me gazetarin Erion Todhe, i cili ndodhet pranë repartit infektiv në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Erion, si është situata se takon të prekurve të cilët janë të shtruar aty aktualisht? Në fakt, Drini, fatmirësisht nuk kemi shtim të numrit të prekurve me COVID-19. Për sa i përket të shtruarve që janë në infektivin e Tiranës, 2 prej tyre, siç u tha dhe në kronik, janë në terapi intensive, vazhdojnë në luftën me vdekjen, duhet thënë. Njëri prej tyre ka bërë edhe vdekje klinike një ditë më parë, vazhdon të jetë në situatë të rëndë. 57 janë në total të shtruarit këtu në infektivin e Tiranës, 123 në të gjithë Shqipërinë. Nuk lëviz asgjë në infektiv, nuk ka asnjë person përveç uniformave blu në këto momente. Çdo gjë bëhet brenda asaj ndërtese që është pas krave të mi që po luftohet e po punohet për të mbajtur sa më në parametra optimal për aq sa mundet gjendjen e tyre shëndetësore.
Në qartë, dakord, faleminderit për këtë raportim. Mbi situatën aty ishim me Erion Todhen, gazetarin i cili na solli pamjet, sigurisht që ndodheshin përpara spitalit infektiv dhe një raport se takon përditësimit të dhënave. 85 persona të cilët kanë dalë nga banesat e tyre pas vendosjes së shtetërëfimit janë ndëshkuar me 10.000 lekë gjob nga policia. Uniformat blu thonë se janë evidentuar edhe shofer që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit dhe janë ndëshkuar me heqje të patentës për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Janë vënë në pranga edhe 2 qytetarë, njëri në Tiranë që u kap jashtë orarit me një sasi kanabisi me vete dhe një shofer në Berat që lëvizte me makinë në gjendje të dehur. Po kështu janë gjobitur me nga 1 milion lekë gjob edhe 15 administratorë lokalesh që ushtruan aktivitetin në kundërshtim me ligjin. Dhe në paketën financiare e cila u vjen në ndihmë familjeve në periudhën e karantinës, parashikohet 2 fish page për biznesin e vogël dhe 2 fishi i shumës për familjet të cilat janë në ndihmë ekonomike. Marrim më shumë të dhëna në vijim. Pagat që qeveria do t'i shpërndaj biznesit të vogël do t'jenë 2 fish, ajo e deklaruar dhe një pagë minimale që shpesh ndodh të mos deklarohet për një prej antarëve të familjes. Për rrjedhoj, shuma që do të shpërndahet do t'jetë 2 fishi i 731 milion lekëve, shpjegoi kryeministri. Në regjistrin e deklarimeve mujore, shpeshherë paga e vetme e deklaruar në shtet nga një biznes i vogël është ajo kryefamiljarit. Por bashkëshorten e deklaron të punësuar pa pagë. Kështu që ne do të shkojmë përtej këtij numri. Japse ne do t'ja japim edhe gruas atij kryefamiljarit që përmenda më lart pagën e luftës. Dhe shuma 710 milion lekë të reja e pagave të deklaruara. Pra shteti do t'i jap biznesit vogël 2 fishin e shumës së deklaruar si pagesa në kohë paqe. E 2 fish do t'jetë pagesa edhe për familje që jetojnë me ndihmë ekonomike për të cilët qeveria ka llogaritur se një prej familjarëve këtë muaj nuk ka mundur të jetojë. Ne e dimë që në ato familje realisht të nevojë gjatë kohës së paqes dikush dele bën edhe ndonjë punë tek tuk, në të zezë. Ne do të shpërndajmë për familjet në ndihmë ekonomike 2 fishin e shumës që shpërndajmë në kohë paqe. Pavarësisht rritjes së shifrave të prekurve me Covid-19, kryeministri foli me tone optimiste për përballimin e situatës. Në një luftë si kjo vendos strategjia e masave, jo numri ushtarëve. Vendos koha kur masat merren, jo lloji i tyre që është njësoj për gjithë. Vendos fuqia e solidarizimit të qytetarëve me shtetin, që në këtë luftë duhet jenë si një familje e vetme, ku secili vepron në unitet me rregullin e përbashkët. Paketa financiare që ka përgatitur qeveria synon zbutjen e efekteve negative në ekonomi për shkak të paralizimit të jetës së përditshme nga masat e parandalimit të përhapjes së koronavirusit. Presidenti i Republikës Ilir Meta do të mbledhë të mërkurën në mesditë Këshillin e Sigurisë Kombëtare për të diskutuar rreth masave për përballimin e pandemisë globale të koronavirusit. Televizioni Klan ka mësuar se edhe kryeministri e ka konfirmuar pjesëmarrjen dhe po ashtu edhe krerët e institucioneve që janë antar të këtij këshilli. Presidenti i ka bërë një ftesë edhe kreut të opozitës, i cili ka bërë publike pjesëmarrjen e tij në këtë mbledhje pasi e vlerëson si kontribut në shërbim të sigurisë dhe shëndetit të qytetarëve. Nuk dihen ende detajet për masat e marra për mbajtjen e kësaj mbledhje për të eliminuar çdo mundësi kontakti mes antarëve pjesëmarrës. Janë rreth 600 të dënuar të cilët pritet që të përfitojnë një leje prej 3 muajsh pas përhapjes së Covid-19 në vendin tonë. Pritet që të përfitojnë 2 kategori të dënuarish, por përjashtohen ata të cilët kanë bërë krime të rënda. Ministre e Drejtësisë Tilde Gjona sqaron se me aktin normativ që pritet të miratohet në qeveri do të përfitojnë 3 muaj liri nga qelia rreth 600 të dënuar. Parashikohen të lënë përkohësisht burgun, rreth 600 të dënuar. Kjo masë marrë sot nga qeveria në situatën e pazakont në të cilën ndodhemi. Do të lehtësojë mbrojtjen e shëndetit në burgje. Përfitojnë të dënuarit për krime si vjedhje, mashtrim, armbajtje pa leje apo aksidente rrugore. Në vendim sanksionohet se janë 2 kategori që përfitojnë. Ata që u kanë mbetur edhe 3 vite nga dënimi dhe ata që duhet të vuajnë ende edhe 5 vite, por që janë mbi 60 vjeç.
Të dyja kategoritë përfitojnë vetëm nëse nuk janë dënuar me vepra penale të një rrezikshmërie të lartë, si krime të rënda, organizata kriminale, bandat armatosura, organizata terroriste, të cilat përfshihen si kriter ndaluese në këtë akt normativ. Të gjithë të dënuarit që përfitojnë duhet të marrin edhe pëlqimin e familjarëve të tyre për të qëndruar në të njëjtën banesë për periudhën 3 mujore. Ministri Gjonaj deklaroi se asnjë i burgosur nuk është prekur nga koronavirusi, ndërsa takimet me familjarët zhvillohen vetëm online. Prokurori i përgjithshëm Olsian Çela e ka shtyrë me 2 javë të tjera punën e prokurorive në vend me qëllim parandalimin e përhapjes koronavirusit. Çela kërkon nga drejtuesit e të gjitha prokurorive të marrin masa dhe të kufizojnë veprimet hetimore kryesisht në spitale, ambulanca dhe laborator mjekësor. Po kështu për 2 javët e ardhshme udhëzohen drejtuesit të kufizojnë takimet me qytetarët dhe marrjen në pyetje të pandeurve. Dhe për shkak të koronavirusit, çmimet e karburanteve në bursa kanë njohur edhe rënien më të madhe të këtyre 10 viteve të fundit. Çmimet e karburanteve gjatë javës së fundit janë ulur mesatarisht me 10 lekë për litër në të gjithë vendin. Të gjitha pikat e karburanteve në kryeqytet kanë ulur çmimin e naftës dhe të benzinës, duke e çuar përkatësisht në 164 e 165 lekë për litër. Ka edhe nga ato pika ku 1 litër naftë shitet me 162 lekë, ndërsa në zonat jashtë kryeqytetit, çmimi ka arritur në 155 lekë për litër. Rënja me 7% e çmimeve në vendin tonë është diktuar nga tregja ndërkombëtare, për shkak të uljes së kërkesës për këtë lëndë. Në bursën e Londrës, një fuçi u shit sot me $24, duke shënuar çmimin më të ulët të 10 viteve të fundit. Luigi Gjalia, kreu i shoqatës hidrokarbure në vendin tonë, thot në një intervistë telefonike me televizionin Klan se kërkesa në tregjet globale ka rënë ndjeshëm për shkak të bllokimit të transportit, si pasojë e masave të marra nga përhapja e koronavirusit të ri. Rënja është e gjitha reflektimi i çmimit në bursat ndërkombëtare, ka patur një ulje drastike të kërkesës. Në tregun tonë ka reflektuar në këtë çmim pasi 70% të çmimit e zen taksat. Kompanitë vendase janë duke analizuar situatën, e cila nëse do të zgjatë do të krijojë vështirësi financiare për to. Kompanitë e karburanteve kanë edhe një dëm nga zhvlerësimi me 65% i rezervave të sigurisë për shkak të rënies së çmimit në bursa. Mungesa e shitjeve po ashtu krijon probleme në pagesën e punëtorëve, taksave dhe kredive, por në një perspektivë të afërt nuk e mendojmë se do të ketë katastrofë. Sipas të dhënave të shoqatës, në tregun e brendshëm shitjet e karburanteve janë të kurrur me 70% në ditë normale dhe 90% në ditë kur nuk lejohet lëvizja. Ndërsa gjatë kësaj jave leku ka humbur pikë ndaj të gjitha monedhave të tjera. Monedha kombëtare është vlerësuar me 3% përballë euros dhe me afro 5% ndaj dollarit amerikan gjatë 2 javëve të fundit, që prej marrjes së masave nga ana e qeverisë për parandalimin e përhapjes së koronavirusit të ri. Në fillim të marsit 1 euro këmbej me 122.7 lekë, ndërsa sot shitet me 123.8, duke ju afruar vlerës 124. Ekspertët e ekonomisë shohin këtë dukuri si kontradiktore, nëse lidhet me situatën ku shumica e qytetarëve ka rritur konsumin, por ata thonë se investitorët në tregun e brendshëm kanë vendosur që në këtë periudhë pasigurie të pozicionohen në monedhat e forta. Është një periudhë pasigurie dhe shohim një tendencë të investitorëve të pozicionohen në monedhat e forta. Një tjetër dukuri mund të jetë edhe rritja e importeve nga jashtë, tashmë që çmimet e disa lëndëve janë të ulta, ose për nevojat të materialeve mjekësore, por kjo duket pak kontradiktore se kemi konsumin në rritje. Njerëzit po shpenzojnë dhe po konvertojnë valutat që kanë. Në tregje ndërkombëtare, dollari amerikan nuk ka pësuar humbjet që priteshin pas uljes me 1% të normës së interesit nga rezerva federale, ndërsa masat e marra nga Banka Qendrore Europiane kanë mbajtur në këmbë euron, thonë ekspertët. Edhe pse rezerva federale uli 2 herë interesin e dollarit, ai ka mbetur i fortë në tregje. Edhe masat e Bankës Qendrore Europiane kanë bërë që euro të qëndrojë mirë, ndërsa kemi parë dobësim të poundit, mbase edhe për shkak të rritjes së masave të vonuara nga qeveria Johnson. Në tregun valutor të brendshëm të gjitha monedhat janë forcuar përballë lekut. Dollari amerikan këmbet me 114.4 lekë, euro me 123.8 dhe poundi britanik me 133.5. Sterlina angleze u rrit vetëm këtë javë pas një rënjeje të vazhdueshme gjatë këtij muaji, ku në fillim të tij kuotohej mbi vlerën 140 lekë. Shohim tani çfarë ndodh në Itali. Aty ka sërish një rritje të numrit të viktimave si pasojë e koronavirus. 743 persona kanë ndruar jetë në 24 orët e fundit.
Tepër e lartë ishte shifra ditore e viktimave për këtë të martë në Itali. 743 persona ndërruan jetë në 24 orët e fundit, shifra e dytë më e lartë pas rekordit të së shtunës. Numërohen në total 6820 të vdekur, ndërkohë vazhdon të reduktohet shifra e infektimeve ditore që për 24 orët e fundit shënoi 3612 të prekur, rreth 100 më pak se një ditë më parë. Numri totalit infektuarve ka arritur kështu në mbi 54000, ndërsa mbi 8300 pacientë janë shëruar. E dyta pas Italisë në Europë renditet Spanja për nga numri viktimave. 514 të vdekur u shënuan vetëm gjatë 24 orëve të fundit. Në total, numri viktimave në këtë vend ka arritur në afro 2700, mbi 40.000 janë të infektuarit, të cilët shtohen nga dita në ditë në dallim nga Italia, që ka marrë tashmë tendencën e rënjes. Me ritme të shpejta koronavirusi po përhapet edhe në Shtetet e Bashkuara, ku të infektuarit kanë arritur në afro 50.000, ndërsa të vdekurit në 600. Presidenti Donald Trump u shpreh megjithatë kundër ashpërsimit të mëtejshëm të masave, të cilat sipas tij do ta çonin vendin në rrugën e sigurt të recesionit, që do të shkaktonte shumë herë më shumë viktima. Rusia ka raportuar ritme të ulta përhapjeje, ku numërohen aktualisht 472 të infektuar dhe 1 viktim. Megjithatë, në mediat botërore janë hedhur dyshime se shumë të prekur me koronavirus shpallen si pacient që vuajnë nga sëmundje të ndryshme mushkërie. Dyshime krijon edhe kjo video ku presidenti Putin vesh një kostum sigurie kundër infektimit. Në Greqi ka arritur në 20 numri viktimave dhe 743 ai të infektuarve. Globi numëron aktualisht mbi 17.400 viktima dhe mbi 400.000 të infektuar, 25% të cilëve janë shëruar. Spitalet e Spanjës janë duke kaluar një situatë të vështirë, gjë që konfirmohet edhe nga ana e mjekut shqiptar Kita Salabanda, i cili aktualisht punon aty, e ka qenë shpesh herë pjesë edicioneve tona informative, ja se çfarë ka deklaruar ai sfundme. Situata në Spanjë është një situatë dramatike, spitalet janë të kolapsuar, që Shqipëria të mos vinë në këtë gjendje, që vendi im dhe juaj mos ketë të situatë dramatike dhe kaos që ekziston në Spanjë, ju lutem shumë të bëni 2 gjëra shumë të rëndësishme. Higjiena personale, larje duarsh dhe vetë izolimi. Është e vetmja rrugë me cilën neve mund ta përballojmë koronavirusin. Po çfarë duke ndodhur në Kosovë, aty ka përplasje politike si pasojë e koronavirusit. Blerta Dalloshi Berisha është në lidhje direkte me mua dhe do të na jap më shumë detaje. Përshëndetje Drini, po nesër pritet që të hidhet në votim mocioni i mosbesimit i kërkuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës, ndonse kryetarja e Parlamentit të Kosovës dhe nën kryetarja kanë qenë kundër, 4 vota kanë qenë për, ndonse me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik u tha që duhet të respektohet 2 metra distancë ndërmjet deputetëve, ndërsa seanca nuk është se i ofron gjithatë mundësi, do të shfrytëzohet hapësira e gazetarëve dhe hapësira të tjera në sallën e kuvendit për të mbajtur seanca e kuvendit nesër për rrëzimin e qeverisë kute. Për më tepër të ndjekim kronike në vazhdim. Kryesja e kuvendit ka vendosur që nesër me distancë prej 1.5 metra të deputetëve të mbahet seanca për votimin e mocionit të mosbesimit të LDK-s për rrëzimin e qeverisë Kurti. Kryetaria e Parlamentit Vjosa Osmani tha se nuk e përkrah këtë mocion dhe ftoi edhe të tjerët të votojnë kundër. Mes mbrojtjes së interesit publik, që në këtë rast nënkupton shëndetin publik të qytetarëve dhe parandalimin e përhapjes së pandemisë, dhe respektimit të një procedure që i lidhet me sallën plenare, ne gjithnjë duhet të zgjedhim të parin interesin publik. Ndërsa përplasjen nga ana tjetër ka edhe ndërmjet presidentit dhe kryeministrit. Presidenti ka kundërshtuar miratimin e masave të reja nga qeveria e Kosovës për ndalim qarkullimin e automjeteve dhe qytetarëve në orë të caktuara, duke thënë se këto vendime janë antikushtetuese. Kemi bërë kërkesë për mos të përkohshme fillimisht nga gjykata kushtetuese. Shtetet anëtare të Kuintit ju kanë bërthirrje institucioneve dhe liderëve të Kosovës që prioritet në këtë periudhë t'i jepet betejës me koronavirusin. Ka reaguar edhe zyra BE-s në Kosovë, nuk është koha për antagonizma politik ose institucional, por për unitet politik, thuhet në reagim. E gjithë kjo situatë po ndodh në një kohë kur ka nisur shtimi i numrit të rasteve me koronavirus në Kosovë, derisa 10 ditët e ardhshme duket të jenë vendimtare për të parë se sa është përhapja e këtij virusi në nivel vendi. Në anën tjetër, Serbia duket se është në një sulm të vërtet në përballjen me koronavirus për masat që janë duke u marrë aty, por njëkohësisht dhe për numrin e të infektuarve, raporton direkt nga Beogradi Idro Seferi. Po Drini,
është një situatë e jashtëzakonshme këtu mbrapa meje, është organizuar transporti për mjekët dhe gjithë stafin shëndetësor. Serbia ka deklaruar se do të shkojnë në sulm kundër koronavirusit duke kthyer shumë qendra për përgatitjen për të pritur pacientët që janë të infektuar më lehtë. 303 është numri deri më tani. Ka qenë një lajm i mirë që disa prej tyre janë shëruar, por Ministria e Shëndetësisë ka thënë që prej këtij momenti më nuk do të ketë vetë izolim të pacientëve me simptoma të lehta, por ata do të grumbullohen në një vend dhe aty do të ketë kontroll ndaj virusit. Por se si ka qenë gjatë gjithë ditës mund të ndjekim edhe kronikën. Serbia ka shënuar numrin 303 të infektuar me koronavirus apo 54 raste të reja për një ditë. Gjendja ka alarmuar autoritetet që kanë vendosur të shkojnë në sulm. Bashkë me ekspertët kinez kanë arritur në përfundim se duhet testuar një numër të gjerë njerëzish nëse janë me COVID-19, duke u munduar të gjejnë burimin para se të infektoj. Këtë strategji do ta çojmë në atë nivel që ne të sulmojmë. Nuk do të presim që të fitojmë në kohë, por duam ta identifikojmë dhe të luftojmë me të. Ushtria serbe ka konfirmuar nisjen e përgatitjes për shërime masive dhe ndërtimin e qendrave të improvizuara spitalore, ku pritet të shtrihen personat me simptome më të lehta. Këtë që po bëjmë këtu, jemi të gatshëm ta bëjmë në çdo vend të Serbisë, në varësi të nevojave të shtabit të qeverisë së Serbisë. Një lajm i mirë është fakti që 15 të infektuar nga ky virus tashmë janë shëruar. Idroseferi, TV Klan, Beograd. Shifrat që nuk e parë në këtë momente në ekran tregojnë edhe vitet kur ka patur një numër të lartë të infektimeve si pasojë e viruseve. Koronavirusi nuk është i vetmi me një shkallë kaq të lartë infektueshmërie dhe viktimash. Në 100 vitet e fundit historia njeh disa viruse që kanë vënë njerëzimin në situata tepër të vështira. Gripi spanjoll, i përhapur menjëherë pas fundit të luftës së dytë botërore, konsiderohet si shkaktari i më shumë vdekjeve dhe infektimeve. Pas përhapjes në vitin 1918, gripi H1N1, që mendohet të jetë përhapur nga shpendët, i mori jetën 50 milion njerëzve dhe infektoi 500 milion të tjerë, gati 1/3 e popullsisë globale. Shumica e të prekurve ishin të moshave 20 deri 40 vjeç. Ky grip shkaktoi 3 valë infektimesh. Pasti renditet HIV, një virus që i ka marrë jetën mbi 32 milion njerëzve dhe ka infektuar rreth 75 milion të tjerë. Ky virus ka 4 dekada që qarkullon dhe shkencëtarët ende nuk kanë arritur të prodhojnë një vaksinë. Arritja më e madhe në luftën kundër këtij virusi janë ilaçet që kanë ulur numrin e vdekjeve. Shifra më e ulët e viktimave është shënuar 2 vite më parë, kur u shënuan 700.000 të vdekur, ndërsa e numëruar 38 milion të infektuar, me secilve 1.7 milion fëmijë. Viruset të tjera gripale janë përhapur masivisht gjatë 100 viteve dhe kanë shkaktuar shumë të vdekur. Ndërto renditet H2N2 i përhapur në vitin 1957, fillimisht në Hong Kong dhe Singapur dhe më pas preku veçanërisht Shtetet e Bashkuara. Ky grip vrau 1 milion njerëz, 10% të cilëve në Shtetet e Bashkuara. 11 vite më pas u përhap H3N2 me një shkallë të lartë infektueshmërie dhe u mori jetën mbi 1 milion njerëzve. Ky virus lidhej me pandeminë e 1957 dhe psonte mutacione të shpeshta, aq sa mjekët e patën të vështirë të gjenin një vaksinë. Shumica dërmuese e viktimave të këtij virusi ishin mbi 65 vjeç. Ky virus qarkullon edhe sot si grip sezonal. Përveç koronavirusit, vendi është përfshirë edhe nga një mot me temperatura të ulta dhe rreshje dëbore. I gjithë vendi është përfshirë nga moti i ftohtë, ndërsa në zonat malore nuk kanë munguar edhe rreshjet e shumta të dëborës. Në qytetin e Kukësit, në lartësinë mbi 500 metra tërësia e borës varion nga 10 deri në 15 cm. Rreshjet e para të borës nisën mbrëmjen e së hënës, teksa u shoqëruan me erë të fortë dhe ulje të temperaturave. Nuk raportohet për probleme, gjithsesi në rrugën e Kombit dhe akset e tjera nacionale është përdorur krip për mirëmbajtjen e tyre. Vështirësi në lëvizje ka vetëm në disa rrugë të njësive Grykçaj, Kalis, Zapot e Shishtavec. Rreshjet e dëborës kanë përfshirë këtë të martë edhe shumë qytete të tjera, kryesisht verilindore dhe juglindore. Pritet që e njëjta situatë vazhdoj gjatë gjithë javës. Rreshjet e borës përfshin Korçën gjatë natës, por nuk raportohen probleme. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ, qëndroni me programet e televizionit Klan.